pes gur të çmuar nëse e doni të ndryshoni fatin në dashuri. Guri Roz për dashurin pa kushte, konsiderojeni si guri në filimi të dashuris. Ky kristal mban në gjithmon energjin femërore të paches dhe dhe është shumë i famshëm dhe mund të apërdorni si varse duke vendosur ato a fërzemrës. është perfekt për filimi e romansave dhe energjia ti shpërndahet në lojët e dashuris të cilat ju keni nevojë Guri e shil, aventurin, për të ndezur më shumë romancën. Nëse doni të ndryshon një fatin të uaj dhe një gati ndodhin, të ju ndodhin gjëratë lezeqme dashurore, merë një gur të tilë e mrikti kristalli. Vjen nga italishtja, aventura që do të thot shansi ose fati, ndonë shumë lidin gjyrën rozë me dashurin, është jeshilja në fakt ajo që e përfajson. Ky konsiderojt gjithashtu si gur suksesi dhe pasurie, pasi energjia ti shpërndahet në disa aspektet jetës uaj, përshirktu edhe pasionin në shtrat. Guri të pasë rozë për të gjetur shpirtin binyak. Nëse po kërkoni dikë që ta keni përjetësisht, shpirtin binjak, investonit në një topaz roz. Konsideroheni si gurë luksoz dhe sështë edhe aqë i zakonshëm sa gurët e tje roz. Njësoj si ciklet e hënës dhe në e këti guri manifestojnë qëllime dhe energji në përgjyrat të tjera. Nëse ju duhet një lidhje serioze, mbani një gur të pas me vete, rubin për zjarë dhe dashuri pasionante. Kë gur i e fuqi dhe vetbesim atyre që e vendosin atë prandaj, jo më kotë mund të keni parë që mbretëresha Elisabet e ka vonë, me vete në mjaft raste. Letë themi se ndiheni në versionin më të mirë të vetes, kur keni një gur të tilë. Êshtë gjithashtu guri më i mirë për të manifestuar net pasionante të shkurtra që kthehe në lidhje të gjata. Gurja me thisë për dashurin dhe vetës, nëse ju duhet pak dashuri për vetën, bani këtë kristal, sa her që vetë besimi të tronditet, shihni këtë gurë dhe, dhe kujtoj vetës që nuk mund të prisni të ju duan të tjerët nëse nuk doni ju vetën.